Nderuar deputet, jemi plotësisht të vetëdijshëm, edhe kemi vizituar zonën, edhe dim që është zonë kufitore, edhe dim rëndësinë e ujësjellësit për këto fshatra, dhe për atë edhe kemi pasur punë shtesë. Kemi organizuar edhe aneks kontratën me punë shtesë, të cilat janë realizuar dhe presim që të përmbyllet ashtu si thash me realizimin e kyçes në rrjetin e energjisë që është marrëveshjen mes të kompanisë rajonale të ujësjellësit dhe Kekut. Përndryshe kemi qenë bashkë edhe me deputet tjerë në vizitë dhe dim si është gjendja atje. Prandaj edhe pjesa teknike e punëve në realizu, kam betë kjo finalizimi i kësoj.